Stambolli është një qytet i gjallë dhe i larmishëm që shtrihet si në Europë ashtu edhe në Azi. Si zemra e Turqisë, ajo shërben si një qendër ekonomike, kulturore dhe historike. Gjatë gjithë historisë, ka qenë kryeqyteti i perandorive të frikshme si Romakët, Bizantët dhe Osmanët, për shkak të vendodhjes së saj strategjike përgjatë gushticës së njohur të Bosforit. Kjo rrugë ngushtë ujore që ndan në Europën dhe Azin, lidh detin e Zi me detin e Gjë dhe detin Mesdhe, duke bërë atë të një rëndësie të madhe. Megjithatë, presidenti turk Erdogan tani po kërkon përparësi të mëtejshme strategjike dhe po planifikon të ndërtojë një lidhje tjetër. Udhëheqësi i Turqisë njoftoi së fundmi fillimin e punës në një projekt kanali kolosal që mund të anashkaloj plotësisht ngushticën e Bosforit. Pra, pse Erdogan po ndërton një kanal tjetër dhe pse është jetur të shpenzon 25 miliard dollar për këtë projekt? Sot le të thellojmë në planin e diskutueshëm të Turqisë për të ndërtuar një kanal të ri. Mos harroni të klikoni butonin subscribe dhe të pëlqeni këtë video, pasi është mënyra më e mirë për të mbështetur këtë kanal në YouTube. Kanali i Stambollit është një ndërmarrje ambicioze e Turqisë që përfshin ndërtimin e një rruge ujore artificiale në nivelin e detit në lindje. Ky kanal synon të lidhë detin e Zi me detin Marmara, duke u lidhur më pas me detin e Gjë dhe detin Mesdhe. Ndërtimi i tij do të ndajë në mënyrë efektive anën evropiane të Stambollit, duke formuar një ishull të vendosur midis Azisë dhe Evropës. I shtrirë mbi 28 milje me një thellësi prej 68 këmb, kanali do të shtrihet 1181 këmb në gjerësi në sipërfaqe. Rruga ujore do të ketë 6 tura që e lidhin atë me anën evropiane të Stambollit. Me këto specifikime, kanali do të formojë një rrugë ujore paralele me ngushticën e Bosforit. Kanali i ri synon të minimizojë trafikun e transportit detar në Bosfor, ku mbi ngarkesa mund t'i lërë anijet në radhë për ditë të tëra për të kaluar tranzit. Projekti përfshin gjithashtu ndërtimin e disa porteve, qendrave logjistike dhe ishujve artificial që do të integrohen me kanalin, si dhe zona të reja banimi rezistente ndaj tërmeteve përgjatë rrugës së tij. Ishujt artificial do të ndërtohen duke përdorur dheun e gërmuar nga kanali. Vlera e projektit të kanalit të Stambollit mund të arrijë në 25 miliard dollar, duke përfshirë 10 miliard dollar për zonat e zhvillimit në të dy anët e kanalit dhe 15 miliard dollar për vetë kanali. Kanali pritet të përfundojë në vitin 2027. Pavarësisht kostos së lartë të projektit, parashikohet që kanali të gjenerojë fitime deri në 8 miliard dollar në vit. Kritikët e kanë etiketuar këtë projekt si përpjekjen më të madhe në historinë e Turqisë dhe një katastrofë të mundshme mjedisore. Por presidenti Erdogan i ka hedhur poshtë këto shqetësime, duke pohuar se kanali është projekti më miqësor ndaj mjedisit në botë. Koncepti i ndërtimit të kanalit të Stambollit daton sheku më parë, me sugjerimin e parë të bërë nga Sultani Osman Sulejmani Madhërisëm në vitet 1500. Me gjithë entuziazmin fillestar, propozimi dështoi të fitonte të tërheqje me përpjekjet e mëvonshme të sultanëve të ndryshëm gjatë 300 viteve të ardhshme, duke hasur fate të ngjashme. Edhe në kohët më të fundit, nga vitet 1980 deri në vitet 1990, politikanët turq e rishikuan idenë, por për shkak të trafikut të pamjaftueshëm të anijeve, projekti u hodh poshtë vazhdimisht. Megjithatë, në mars 2021, qeveria turke më në fund dha dritën një shkile për zhvillimin e kanalit, duke shënuar fillimin e shumë pritur të ndërtimit. Por pyetja mbetet, pse Stambollit i duhet një kanal tjetër kur tashmë është një i tillë? Si qendra ekonomike e Turqisë, Stambolli ka ndikim mbi një nga rrugët ujore më të rëndësishme në botë, gushtica e Bosforit. Në vitin 2023, 40.000 anije përshkruan gushticën, duke zbehur trafikun që shihet në pasazhet të tjera kyçe si kanali Panamas dhe Suez. Ndikimi i Turqisë shtrihet përtej këtij kanali të njohur për të përfshirë kontrollin mbi një tjetër, gushticën e Dardaneleve. Këto ngushtica turke shërbejnë si pikat e vetme hyrse dhe dalse për anijet që lundrojnë drejt dhe nga deti i Zi, duke i bërë ato rrugë strategjike tregtare. Ato sigurojnë hyrje në detin Mesdhe për kombe si Gjeorgjia, Ukraina, Rusia, Rumania, Bullgaria dhe vendet të tjera pa dalje në det në Evropën qëndrore dhe Azinë qëndrore, duke u mundësuar anijeve tregtare dhe ushtarake të kalojnë lirshëm.
Ngushticat e Bosforit dhe Dardaneleve janë arterje kritike për sigurinë globale të ushqimit, duke lehtësuar tregtim për kombe si Kazakistani, Rusia dhe Ukraina, të cilat së bashku eksportojnë 1/5 e grurit në botë dhe 1/16 e misrit të botës. Pjesa më e madhe kësaj tregtie kalon përmes Turqisë, duke e pozicionuar Stambollin si një nga qytetet më të rëndësishme strategjike në botë për shkak të kontrollit të tij mbi këtë rrugë ujore jetike. Pavarësisht kontrollit të Turqisë mbi këto ngushtica thelbësore, vendi nxjerr përfitime minimale ekonomike nga kjo mprosi dhe përballet me kufizimin në përdorimin e saj. Pas luftës së parë botërore, Konventa e Montreuxit e vitit 1936 vendosi kufizime të rëndësishme mbi kontrollin dhe autonominë e Turqisë mbi Bosforin, duke ndaluar vendin të vendosë tarifa dhe duke siguruar kalimin e pakufizuar të anijeve tregtare, si në luftë ashtu edhe në paqe. Disa analistë kanë spekuluar se arsyeja kryesore për ndërtimin e kanalit të Stambollit është anashkallimi i Konventës së Montreux. Duke vepruar kështu, Turqia mund t'i sigurojë SBA-s dhe NATO-s një rrugë për të sjellë aeroplan bajtëse dhe nëndetëse në detin e zi, duke anashkulluar kufizimet e vendosura nga Konventa. Ndërsa Konventa nuk vendos kufizime për kanalet artificiale, kufizimet e saj në Bosfor dhe Dardanele mbeten. Rrjedhimisht, fokusi kryesor i Turqisë mund të jetë në përfitime financiare të projektit të kanalit dhe jo në avantazhet ushtarake. Kanali i propozuar do të integrohet me një kompleks të ri aeroporti për 1 miliard dollarësh që përmban terminalin më të madh të brendshëm në botë, me një kapacitet për të trajtuar 200 milion pasagjerë në vit dhe për të shërbyer si një qendër kryesore ngarkesash ajrore. Turqia synon të tërhiq trafikun larg aeroporteve ekzistuese evropiane, duke gjeneruar të ardhurat të konsiderueshme. Ashtu si me çdo projekt tjetër mega, projekti i kanalit të Stambollit kanë gjallur pa kënaqësi si brenda dhe jashtë vendit. Shqetësimet variojnë nga motivet ekonomike deri te implikimet ushtarake dhe ndikimet mjedisore. Ndërkombëtarisht, Kina ka ambicjet e veta për ndërtimin e kanaleve, duke konkuruar potencialisht projektin e Turqisë, veçanërisht nëse Turqia vendos tarifat e larta. Për më tepër, Rusia, e kënaqur me gjendjen aktuale të punëve në detin e zi, e shih kanalin si një kërcënim për pozitën e saj dominuese në rajon. Shqetësimet mjedisore shtojnë një shtresë tjetër kompleksiteti. Pavarësisht pohimit të presidentit Erdogan për ekoprojektin e tij, kritikët argumentojnë të kundërtën. Ndryshimet e propozuara në rrjedhën e ujit midis detit Marmara dhe detit të zi mund të prishin ekosisteme dhe të çojnë në çekuilibër. Vetë procesi ndërtimit kërcënon të dëmtoj pyjet, tokat bujësore dhe zonat rekreative, duke ndotur potencialisht ujrat nëntokësor dhe duke përkesuar rrezikët e përmbytjeve. Një arsye kryesore për ndërtimin e kanalit është zbutja e barrës mbi Bosforin, veçanërisht në lidhje me kanalin e cisternave të naftës. Bosfori, ndër ngushticat më të ngarkuara globalisht, paraqet sfida të rëndësishme për shkak të ngushtësisë dhe kthesave të mpreta, duke çuar në incidente të shumta detare ndër vite. Kanali i propozuar ofron një zgjidhje duke ofruar një shteg relativisht të drejtë, të aftë për të akomoduar 160 deri në 180 anije në ditë, duke përfshirë cisterna të mëdha. Në thelb, propozimi vlerës së kanalit të Stambollit qëndron në aftësinë e tij për të ofruar një alternativë më të sigurt dhe më efikase ndaj Bosforit të mbingarkuar, ndërsa kostot afatshkurtra janë të larta. Përfitimet ekonomike afatgjata mund të bëjnë kanalin një opsion tërheqës për tregtin detare globale. Presidenti turk Erdogan dëshiron të dominojë edhe në botën perëndimore dhe jo vetëm, dhe ky projekt është një mundësi e artë. Projekti kanalit të Stambollit paraqet një sfidë të shumëanshme që përfshin faktor politik, ushtarak, mjedisor dhe ekonomik, me implikime që shtrihen shumë për te kufive të Turqisë. Çfarë mendimi keni për ndërtimin e këtij kanali të ri? Lini një përgjigje në seksionin e komenteve. Faleminderit për shikimin dhe dëgjohemi në videon tjetër.